Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ende nuk ka dalë me ndonjë vendim zyrtar për caktimin e datës konstituive të kuvendit të Kosovës, derisa të gjitha subjektet politike që garuan në zgjedhje janë në pritje të kësaj seance. Askush nga stafi i lartë i presidencës nuk ishte në gjendje të deklarojë nëse kjo seancë do të mbahet gjatë kësaj jave. Por zyrtar të lartë brenda koalicionit fitues të zgjedhjeve PDK AAK Nisma thonë se ende ka kohë për të thirrur këtë seancë pasi që janë brenda afatit kushtetues për konstituimin e kuvendit dhe qeverisë. Koalicioni parazgjedhor Partia Demokratike Aleanca dhe Nisma me të nominuar zotin Ramush Haradinaj për kryeministër të vendit akoma janë brenda afatit ligjor dhe kushtetues të caktimit të seancës konstituive, mirë po edhe të krijimit të institucioneve të vendit që kanë dalë si rezultati zgjedhjeve të 11 qershorit. Në fakt, spekulimet se po shtyhet seanca janë të paqëndrueshme, gjithçka është brenda kornizës ligjore, dhe në fakt është në dorën e presidentit se kur eventualisht ai do të thras seancën konstituive. Unë besoj që do të thras shpejt, ndoshta dhe brenda kësaj jave, po duhet të pyesen ata, dhe më pastaj do të procedohet me krijimin e qeverisë re. Ndërsa lëvizja vetëvendosje konsideron të qëllimshme zvaritjen e seancës konstituive, pasi siç thanë koalicioni PAN nuk i ka numrat për krijimin e qeverisë. Zvaritja për thirrjen e seancës konstituive dhe zvaritja procedurave ose shkuarja deri në maksimum e procedurave tregon edhe një herë që ata kanë probleme me kushtet e nevojshme për ta themeluar qeverinë. Normalisht që ne po i presim, por nuk do të duhej askush të llogaritë që ne do të jemi pasiv duke i pritur ata që të peshkojnë si shten ata ndonjë deputet. Pra, edhe një herë, tha që në këtë mes po bëhet jo vetëm kalkulator i koalicionit PAN, por edhe manipulator me gjithë procesin. Kandidati për kryeministër nga koalicioni LDK-AKR Alternativa, Abdulla Hoti, ka ironizuar me deklaratat e zyrtarve të koalicionit PAN se i ka numrat për krijimin e qeverisë. Hoti, nëpërmjet një statusi në Facebook, ka thonë se numrat nuk janë bledhje e zbritje, por është besim dhe dashuri për vendin. Nënkryetari i PDK-s Enver Hoxhaj përsëriti se PDK-AAK Nisma i ka numrat e mjaftueshëm për ta formuar qeverinë. Ne si PDK që në javën e parë mas zgjedhjeve kem mandatuar zotin Kadri Veseli si lider i koalicionit dhe zotin Haradina si mandatar për formimin e qeverisë, që këta të jenë në kontakt të rregullt dhe të drejtë për drejtë me presidentin e vendit dhe tash ju takon këtyre të treve që të shohin se kur janë pjekë rrethanat me qëllim që të mbahet seanca e parë konstituive. Qëndrimi jonë është që si koalicion qeveris i kemë votat e nevojshme që ta mbajmë seancën e parë të kuvendit dhe që ta votojmë qeverinë, por a do ndodhë këtë javë, a mund ndodhë gjatë ditëve të ardhshme, është temë të cilën në detaje mund ta dinë edhe zoti Veseli edhe zoti Haradinaj, por mbi gjitha dhe vetë presidenti Thaçi, me që me kushtetutit i takon atij që ta bëjë hapin e parë. Gjatë ditës nëpër media qarkulloi informacioni se sot ishte paraprakisht mblidhet kryesia e vjetër e kuvendit për të caktuar seancën konstituive të kuvendit të ri. Por u tha se kjo mbledhje u anulua në minutat e fundit. Për një gjë të tillë kanë mohuar zyrtarët e lartë brenda zyrës për informim të kuvendit të Kosovës.